Nuk do të lëshoj prej luftës, edhe pak. UÇK-ja ka fitu, pa diskutim. Dhe brigada që keni udhëheq ju, besoj që ka pas betejat e suksesshme. Disa prej atyne betejave janë publike. Ka të tjera dhe ka situata për cilat nuk dim as na, nuk din as publiku. A mund është me nda diçka me neve? Të asaj periudhe që është edhe ma e vështira edhe ma e lavdishmja. Fati është i madh në historinë më të re, në luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës për çlirimin e vendit, ka qenë një gjithëpërfshirje të territorit të Kosovës. Mund të them se gjithë populli ka qenë në luftë, pa marrë parasysh me një formë apo formë tjetër, me mbështetje direkte apo thjesht edhe me mbështetje logjistike, sepse ushtria çlirimtare e Kosovës ka buru nga populli, kemi pas bukën në shtëpit e familjeve tona dhe ka qenë gjithë energjia që kemi marrë faktikisht të asoj kohe. Luftrat e mahershme të njohura të lëvizjeve pas luftës dytë botërore, edhe lufta Zëmbetës, Shaban Polluzhës dhe luftrat tjera, asi gja s'kënë qenë ma me pak energji dhe gatishmëri për të sakrifiku. Po mendoj që nuk kanë qenë të shpërndara dhe ka mungu një mbështetje e alatëve tonë. Luftrat nuk bëhen kur ne vendosim, duhet një gatishmëri edhe e shumë tjerëve që të lejohet një luftë apo jo. Luftra e ushtrisë çlirimtare e Kosovës ka qenë e veçantë për këtë dhe mbi të gjitha ka pas veçoritë e veta, sepse zona Pashtrikut ka qenë një ndër zonat më të mëdha dhe Brigada 123 ka pas territorin gati me sipërfaqe më të madhe në Kosovë prej brigadave tjera, me këtë edhe përgjegjësinë më të madhe. Në faza të ndryshme të zhvillimit të kohës, kemi pas një numër të popullatës në përkujdesje dhe ka qenë obligim primar që mos të kujdesemi vetëm për veprimet luftarake, po të kujdesemi faktikisht edhe për humbjet ose për hallet që kanë qenë në atë kohë në popullatë. Kemi pas momente që ndoshta është dashtë ta rishikojmë edhe veprimin tonë që mos kemi humbje të mëdha në popullatë. Kemi pas shumë kohra të vështira. Ne duhet jemi të sinqert, në qoftë se më pyetni sot, a keni ditë si duket liria, e kam pas probleme përshkruat unë. A i kam besu, po shumë fort. Po si duket lufta, e keni ditë? Lufta e kam ditë. Edhe pa hynë të. Po, sepse kam pas fatin që të përgatitem pak me artin e luftës, por ta mësoj teorinë e luftës, edhe pse stërvitjet dhe ushtrimet ushtarake tentojnë të përafrohen me realitetin e luftës reale, po gjithmonë nuk është emocioni faktikisht ose nuk është prekja shpirtënore, ndryshe është kur e humb një shok, një bashkëluftar, ndryshe është kur tregon dikush si duket ajo punë, ose që mund të imagjinosh. Dhe ndjeshmëritë më të mëdha kanë qenë aty. Në momente të caktuara kemi mendu a jemi me të vërtet me mundësi që ta përballojmë gjithë atë humbje që kemi pas të bashkëluftarëve tonë. Dhe ka qenë një kohë kur e kam ndjejt, nuk di me spjegu edhe sot, është vështirë faktikisht që të spjegohet në kontekstin e kohës, por humbjet e caktume na kanë rritë energjinë. Ka qenë një ndjenjë e tillë që kemi tentu sinqerisht mos ta lejmë veten që të shkojmë nga kjo botë pa marrë hakun. Dhe ka qenë një lidhje shpirtënore e jashtëzakonshme. Dhe në këtë kontekst unë mendoj që duhet ta pranojmë që djem dhe vajzat që kanë luftu e kanë ba me gjithë qenien që ta vendosin thjesht veten para gjithë atij flijimi që ka qenë i kohës, po me çdo kusht të vazhdohet rruga faktikisht për të arritur qëllimin përfundimtar, çlirimin e vendit. Ushtarakët janë të trajnum, të shkollum për luftë, për beteja, dhe në luftë vdesin njerëz, që është e natyrshme, se s'ka se si të ndodhë ndryshe. Çka do të thotë vdekja për ty? Të ka friksu, duke pa edhe bashkëluftëtarët për cilët folët, të ka forcu, të ka dhonë adrenalin? A ke pas vdekjen ma afër se këmisha e trupit, dhe a je friksu ma shumë prej vdekjes, a prej mënyrës se si mundesh me vdekë? Uh, pyetje shumë uh, shumë uh, e thellë uh, për uh, secilin prej neve që kemi marrë pjesë në luftë. Uh, tentojmë sot me reflektu, atëherë edhe nuk kemi, nuk kemi pas energji me mendu shumë. Uh, një gjë mund t'ju garantoj që uh, thjesht nuk e kam mendu vdekjen shumë. Problemin kryesor e kam pas me ushtarë, ka qenë një, një fjalë e tillë, nuk mendoj që ka qenë ndjenjë, mund ta përshkruaj edhe atë, që unë kam ardhë me vdekë për Kosovën. Dhe angazhimin më të madh timin gjatë përgatitjes atë pak kohë që kemi pas të bashkëluftëtarëve, e kam ba nuk më duhesh i vdekur. Po më duhesh me kry punën dhe me metë gjallë. Po, një ushtarak profesionist e thotë këtë. Pa diskutim që nuk, nuk ka qenë edhe lehtë që të spjegohet ajo, sepse për me, me të vërtet ka qenë një ndjenjë e tillë e djem dhe vajzave të reja. Nuk e kam dertin faktikisht që uh, unë vdes. Du ta bëj faktikisht atë punë dhe patjetër. Neve na ka dash mi bind që duhet krysh detyrën, duhet të ndihmosh luftën e përgjithësi dhe duhet me, me të gjallë. Kur tentoj ta përshkruaj veten ose ndjenjën shpirtërore, unë unë un kam ardhur prej Gjermanisë. Do të thotë atë punë nuk e kam bërë pa vetëdije. Por t'ju them sinqerisht, nuk kam menduar asnjëherë uh, si është ndjenja që të vdisët, po kam pas një intuit që po, mund të bi, po uh, kërkesën më të madhe për veten e kam pas që mos të shkoj pa pa bërë gatin tamam. Ose mbi të gjitha kam pas shumë gajle të madhe që mund të vritem faktikisht pa u fut uh, mirë në betejat luftës.